Ndërkohë që situata në shumë fakultete ka filluar t'i kthehet normalitetit dhe studentët po kthehen në auditor. Në fakultetin e drejtësisë, një grup studentësh paralajmërojnë grevurie në fund të kësaj jave. Deri atëherë ata japin kohë qeverisë të reflektojë që studentët të mos e ndërmarrin këtë akt ekstrem. Kur u diskutua puna e grevës, kemi qenë disa persona që kemi marrë vendimin që ne do dalim të parët në grevë. Kjo është e sigurt. Gjithashtu, shumica studentëve janë për përshkallëzim proteste dhe meqë greva është mjeti më demokratik, kanë vendosur shumica protestë studentëve dhatje sipër dhe studentëve që kemi diskutuar janë për grevë. Dhe ky është një mesazh i qartë që duhet reflektoj sa më parë kryeministri para që studentët ndërmarrin këtë masë ekstreme. Studentët thonë se do të hyjnë në grevën e urisë pasi nuk u shfuqizua ligji për arsimin e lartë. Duhet kjo masa ekstreme sepse ne nuk kemi marrë asnjë feedback, kështu që nuk mund të tërhiqemi pas gjithë kësaj që ndodhi. Pritshmëritë tona kanë qenë që të rrëzohet ligji i arsimit të lartë. Kjo nuk ndodhi. Tet pikat tona janë shumë të qarta dhe ato kërkojnë që të plotësojnë, kërkojnë rrëzimin e këtij ligji. Ligji nuk u rrëzua dhe ne do të vazhdojmë këtë me grevurie. Nga ana tjetër, një pjesë tjetër studentësh kërkojnë të rifillojnë mësimin. Desara, studente vitit të tretë në Fakultetin e Drejtësisë, nga data 7 janar vjen çdo ditë me shpresën se do të lejohet të futet në auditor, por klasat e seminareve dhe leksioneve janë të bllokuara me tavolina dhe karrige nga studentët e ngujuar. Ne kemi debatuar dje me ato që ndodhen brenda dhe nuk na kanë dhënë asnjë lloj shpjegimi, nuk dinë të japin argumenta bindëse për ato që po ndodh, ndërkohë që nuk pranojnë as dalin jashta, as na fusin neve brenda që të shohim situatën edhe sa veta janë, edhe as nuk pranojnë që ata vetë dalin jashta dhe të ballafaqohen me ne. Është një situatë komplet, nuk e di, absurde dhe pa kuptim që ne të zvarrisim sezonin, vitin, se cili për nesh ka planet e ti, edhe po e shohim domethënë se me të vërtetë ndihemi të rrezikuar për diplomën edhe për të ardhmen. E mirë përbashkët është fillimi i mësimit dhe s'ka kuptim greva. Me çfarë është diskutuar, shumica mund të jenë vetëm 5-6 grupe që duan bojkot edhe ngujim, shumica jemi për mësim.